Për mua është një nder dhe kënaqësi e veçantë në emër të Kuvendit të Shqipërisë të marrë pjesë në këtë ceremoni solemne ku Universiteti i Durrësit Aleksandër Mojsiu nderon një personalitet të shquar të mendimit bashkëkohor me titullin Doktor Honoris Causa. Lea Ypi përfaqëson një brez studiuesish që nuk i shmangen pyetjeve të vështira. Ajo është filozofe politike e formuar në traditën më të mirë akademike europiane, por njëkohësisht një zë origjinal, i cili flet me ndershmëri intelektuale për përvojat historike, shoqërore dhe politike që kanë formësuar shoqëritë tona. Kontributi i saj në filozofinë politike, në debatet mbi lirinë, demokracinë dhe drejtësinë shoqërore, ka gjetur jehon të gjerë në qarqet akademike ndërkombëtare. Por ajo që e bën veprën e saj veçanërisht të rëndësishme është aftësia për ta lidhur teorinë me jetën reale, idetë me përvojën dhe analizën akademike me dimensionin njerëzor. Lea Ypi është një intelektuale që e ka ndërtuar veprimtarinë e saj akademike në kryqëzimin midis filozofisë politike, teorisë normative dhe përvojës historike konkrete. Ajo përfaqëson një zë të qartë, të thellë dhe të guximshëm në debatin bashkëkohor mbi demokracinë, lirinë, drejtësinë sociale dhe përgjegjësinë morale. Kontributi i saj nuk është thjesht akademik, por është një qytetar etik dhe kulturor. E formuar në universitete prestigjioze europiane dhe sot pedagoge në një nga universitetet më të njohura në të Mbretërisë së Bashkuar, Lea Ypi ka arritur të ndërtojë një profil ndërkombëtar duke ruajtur një lidhje të fortë me origjinën e saj, me gjuhën, historinë dhe shoqërinë shqiptare. Nga të gjithë titujt akademik dhe çmimet dhe vlerësimet që kam marrë deri më sot brenda dhe jashtë Shqipërisë, ky është ai i sotmi që më emocionon më shumë. Sepse është titulli më komplet dhe më i vështirë për të mbajtur. Më komplet sepse të kthesh aty ku ke rrënjët, do të thotë afrohesh aq shumë pranë burimit të njohjes së vetes, sa ndonjëherë bëhet e frikshme. Njeriu nuk është se do ta njohë gjithmonë veten aq mirë. Durrësi i fëmijërisë time ishte pjesë e një vendi që ka qenë një nga vendet, si që dini të gjithë, më të izoluar në botë. Ishte një vend nga i cili mund të shikojë Italinë matan detit çdo ditë dhe në televizion çdo ditë, por gjithashtu plotësisht i vetëdijshëm që nuk do ta kapërceje kurrë dhe nuk do t'u thoje kurrë në atë vend. Mirëpo, që në atë kohë, me gjithë pamundësinë për të kaluar kufirin e hapësirës, kufirin gjeografik, në Durrës mund të udhëtoje çdo ditë, çdo sekond, çdo minutë në kohë. Dhe pavarësisht mbylljes ekstreme të kufive gjeografik, kishte edhe një hapje ekstreme të kufive kohor. Nga ato që mund të merrje sa herë që dilje, një udhëtim që mund ta merrje sa herë që dilje xhiro në Durrës, dhe kaloje nga ato kultura helene tek rronojat e Pallatit të Kulturës, tek kultura romake e amfiteatrit, tek kultura e mesjetës bizantine në murin rrethues, tek Republika e Veneciës, nga plakja e perandorisë osmane te vitet e rinisë së parë të shtetit modern shqiptar. Dhe kjo them se shpjegon më së miri atë indiferencën e famshme të durrësakëve, që në fakt nuk është indiferencë, por është një lloj modestie përballë përjetësisë së shpirtit të qytetit. Dhe është një lloj refuzimi i përkufizimeve si përfaqësore dhe i detyrimeve që vijnë nga këto përkufizime, dhe një bindje që i karakterizon durrësakët që çdo strukturë politike apo sociale është e përkohshme. Dhe ajo ndjesia që ato kanë gjithmonë që edhe pushteti, sado i pamposhtur të jetë në dukje, në fakt çdo pushteti një ditë i vjen fundi.